kompleksi Amina do tjetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do tjetë atraktiv. Aty do të ngritë ndërtesa 5 katëshe, me vetëm 3 banesa në një katë. Fëmijët do të mund t'i dërgoni në qerdhen moderne, brenda kompleksit. Me veturën nuk do të keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking për se cilën banes, as me gjëratuaja, pasi do të mund t'i vendosni në depon që ju takon, sa po të bleni banesën. Ariani Company. Nëse ju jeni të kënaqur, ne jemi të sukses shumë. Kjo emision është prodhim i gazetës Demos. Mi së të ndëruar, sot në misionin dhe mos është një prej guerilve më specifik, i cili si 17 vjeqar ishte krap personajve kryesorë që ishin bartës të luftës slimtare. A ishte kra heronjve si Zahiri, Hakifi, Iliri dhe shumë të tjerë pjesë e grupëv të armatosura që nga viti në 1994. Mi gjitha, a i ka një të të mirë nacionale familjare, birë një prej mësuzët e parë në lapë a dhe majetit, vlaj prej bashkëvërpimtarve të ngusht e alia jeti dhe idealizve të tjirë të asaj zone. Menin e studia është zotja vnja jeti. Zotja jeti mirë se erdhët. Mirë se vëtë gjatë. Êshtë në sitë ju kemi një studio. Më gjithat, si që thash në, në hyrje, ju konsideroni që keni një trashgimi të hershme familjarë dhe nuk është të rasit që ju kështë qenë i kyqë në qësi 17 vjeqarë. Por alështë, kja trashgimi vjen nga baboj, nga vlov, dhe me thonë me atë dashunin ndaj atë dhevët, dëshiren dhe për liri, kulturën, humanizmin, e tjere, e tjere. Në fa, kush ka shenë Adema Jeti? Adema Jeti ka linë në vitin 1933 në fshotin Mirafs, ka mund të përdu dhe pas luftës, dytë botënuraj, dykur 2-13 dy vjeqor, po si në moshën 20-21 vjeqor, a i kryën normalin atë kur për mësim dhëndës, dhe vazhdo në punën në fshatin Livadic, pro ka formiru ofësit aty, si 20 vjeqor dhe në atë sistemi Jugoslav, a i sigurisht nuk i pranoj ato dogmat dhe presionet që kanë qenë bi shqiptarët në atë kohë dhe vazhdojnë si mësuës ku me siguria aty edhe nuk ndihet i përmbushën me atë si mësuës dhe vazhdojnë në mes mësime, mësime e aty ku ka posë mundësi dhe më thonë që ta ngrisë vedijene e nëzëndësve dhe që të vazhdoj rruga drejt qlirimit të Kosovë, sepse djetë në 25-ën Kosova jetë në, jet në Jugoslavi. Uh, a i uh, thua që ka dalë mësus në vitin 1953, pas taj uh, kam dëgju që i ka pas edhe përndjekjen nga pushtetja të hershem, a është arrestu ndo herë? Po, sigurisht që ato diferencimet pro politike në atë kuë, ka ndodhë, dhaj nuk është bimë në atë sistem Jugoslav dhe diferencimet politike kanë duhet ku në një ku atë e dërgojnë nga komune apo dhjevë si mësuës në të ku ka dhunë mësim në të shkollat vlazim bashkimje tira të shkolla atë e dërgojnë në një fshat në polot ku dikun largë qytetit po dujeves 25 km ose 30 km pa i me këngullin, më thonë nuk është dërzu kur, dhe ka vazhduhe mësim dhenjen të nëzënësit, dhe më thonë që në atë periudhë dihet arsi, arsimimin që farë niveli ka qenë, shkollimi, vojzav, i djemve, kështu më rronë. Po, a, a, përveç a, emancipimit, dhe më thonë shkollimit femra, dhe në përgjithsi, dhe frimzimin që e keni marrë nga nga baba juj, në njërë dhe qanë, pas vjen vla juj në zmija jeti, një njëri, një figur shumë markante për ilegalën, që në mos të të revesoj. Po, tani në atë moshën dhe më thonë, kur është arestuën azmi në vitin 1989, unë kam qenë moshën 2-13 vjeqare, po që nga jaku dhe më thonë e kam ndije atë presionin dhe dhunat që është bo dhe më dhunë daj shqiptorve. Shtu që në ma herëta i sigurisht është organizuën në organizota ilegale të asojkue dhe pas në gjorjev që ndu edhe në vitin 1989 ku në orat e bukes në shtedim provritet alia jeti në azmi me shumë shukë tjirë dhe më thunë që kanë qenë të organizuam, gjatë tërheshës e demonstruosve aty, dhe më thunë në orat bukës a liu bjenë hërjekisht, më thunë duke luftuar me në atë këtë kunder sistemit jugoslavë të tistë. Një pije se aty në shukëve që kanë qenë me Nazmivën, migrojnë në më thonë në përëndim dykush Zvicar, dykush Gjermani. Pra është të të kalujmë këtu, a të që në Zmeju ka të trupin e ti? Po, aty pjesë marës dhe më thonë në kër është vro alja jeti, kanë qenë në Zmeja jeti, Safeta jeti dhe Sabri Kishmori. Për këta Safeti dhe në sigurisht e kanë posë për detyrë organizimin e, e në përshkolla, dhe më të i përkrojnë ato demonstrata që i kanë organizue në atë kohë është qujtur qeta e lopit dhe në atë sigurisht një grup parlamentari i parlamentit evropian përfasus që kanë norë për po gjendjen e shqiptarve në ishë Jugoslavi këta organizuën dhe më thunë për protesta dhe në këtë formë, dhe më thonë, halia i e ti vritet, ku nazmi dhe sa feti dhe sa briv e tërheqen, pas plagosjes tina i si që kam dëgjuar unë, dhe më thonë, në një, një në artere, dykon, tam pa mundësi për ma shumë i dhonë din, pa edhe e lona liun dhe tërheshen në fshotin miras, ku pas një kohë sigurisht vendimet e tyne që në azmiju të jetë në Kosua për të vazhduar organizimin, po u të besoj kuhe dhe më dhoni bje në në gjurëm dhe e, pas morje speng të babojt se këto e kërkojnë, në azmiju dhe të ruë të dërzuhet sepse edhe si i mitën dhe më dhonë 17 vjetë që pak muaj, pro edhe dërzuhet pas. Edhe pse dërzuhet apo pa dërzu, në fakt, kjo ka qenë 17 vjeqarë. Po, 17 vjeqarët... Në zmija jeti vla juj. Po. Dhe në këtë periudh, përshka kështë që ishte i ndjekur në zmiju, e marin peng babajnë tonë? Po, por 3 ditë e 3 netë e mojnë peng, më thonë me atë kushtin që duhet mu dërzuhet në zmiju, dhe pas dërzimit në zmiju, e baboj liruhet. Pastaj ë uh, ai është dënu, a është dënu si 17 vjeçar me çka ka qenë i mitur? Është dënuar me 2 vite burg. Edhe i mitur. Edhe i mitur me ato nenat që kanë ekzistuar në atë kohë për prishje të Jugosllavisë, ka qenë ato i ligjet nuk nuk e di sakt, po me 2 vite burg është dënuar. Kështu ka qenë dhe pasaj, pas dalis nga burgu, vazhdo në ju jeni akoma të ri? Po, pas dalis nga burgu, kjo fillën aktivitetin prap me siguri, po une si ma madhë në shpi, si një vlo ma i vogëllë se une, edhe mutra me modhe, për kujdesja normalisht rrëthë familjes, po në këtë period, 92% Nazmiu migran, edhe kjo dhe më thunë në në dhe kështu vazhdan dhe e ti në i dërku, po duhet të theksej që në vitin 1989, pro kur shtëpit të në rrëthuen, më thunë aty të besuashem të ati sistemit pro komunisë Jugoslavë, maltretimet në familje, i kam bo bu, bukur shumë shqiptarët. Qëfar dhe më thonë, në, në këtë vit, këtë vim të rikë kërë ka pas në zmiu, në kërkim të ti dhe bëbajt juj, i një rëthu? Po, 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 nga furësat dhe më thonë që kanë qenë të asoj kuhët. Dhe aty kanë marë pjesë dhe shqiptarë? Po, po, shqiptarë. Inspektor a polisë inspe të konkret shtë? Inspektor. Po, komandant stacionit policisën po dujim në atë kuhë, mas ka qenë shefkicurë dhe ata inspektorë të tjerë që kanë qenë Shqiptor, pro rrëthimi i shtëpis mas shumë ti bëhet nga shqiptarët. Për ndjekjen e ty në domethën, mas shumë ti ka mbu shqiptarë. Ë sa vjet që keni qenë dhe kujtohet ajo ditë rëthimit, Dhe a keni ndija ka qenë kjo si lloj revolte më vonshme një prej tyre. Po realisht ky kë, kur është për ndjek një legalitet Nazmi ju ka qëndru në dykun 2-13 dit. Po pas morje speng pro të baboj, kjo është dërzuje. Po në një periud, ne ju rëthum familja, më thune kërkëshin Nazmi ju. Dhe aty është, për thëmaj, balafacimi jemi por dhe më thunë me një pushtet pa drejt dhe një sistem që më thunë shqiptort mundu e të i shtypë. Të farë ndodhë ditë? Po bo kontrola, normalisht në për shtëpi, aja prishtja e orendive, e kështu me rovë. Më është thonë që e, ju e keni përjetu edhe fizikisht këta, përveç tërtura psijgjike që keni pas, ju si fmi edhe fizikisht. Pas taj, kërcënime ka pasën dhe babaj tanë pikrisht prej njerëzve inspektorve të sigurimi që në mesën e tyrëve shqiptarë. Kja ka ndodhë vitin 1993. Atëherë, kjo është rëthim tjetëra, po flasim në gusht të nëtë të të rëtës. Për në gusht nëtë të të pro pas hyrje së nazmivët, për dy herë të në Kosovë, në këtë kuë, grupet i pro, kanë fillu aktivitetin, ku si që dijuën, nga Zvitra, i nërdhë, Ismet Avdullohi, Nazmia Jeti, Sali Qeku, e disa individ tjirë që nuk i nja, kanë fund të armatim Kosovë, pra për këta njerës tjirë që kanë metë, kanë qëndru në Kosovë, për vazhdimin e, për e thëmë për një, për një luft, pra një kryngritje të armatuasën. Ju një një, të kalujem të kjoj gushti i notët të tretës, ju një si bashluftar dhe i afërmët, ndërmë të afërmët edhe pëse në moshtë të rejë i Zahir Pajezitit. Më ndërëzën, Nazmiu, përveç që e ka pas, po themi bashkëvendas dhe mik, Ismet Abdullahun, edhe Sali Qekun, ka bashkëvepru me Sali Qekun? Po, si pas informotav që kam, edhe nga bashkëluftorët e Nazmijët, si Ismetin, po edhe vet nga Nazmiu, dhe më thunë, ma ka spjeguë që ka veprue edhe është hinë në Kosovë me Sali Qekun. Edhe në këtë kohë e ka një oftë edhe Zahir Pajazitin. Zahir Pajazitin, Nazmive ka një dykun në vitet 91-92, në përmes një shokut vetë që e kanë posë në klasë në Serazimin. Në Serazimin ka qenë i fshatit Turqis, ruqis, pro i fshat Zahirit, dhe aty dykun në ato vite jënë njëftë, po deri në atë kohë sigurisht veprime më konkrete nuk kanë pas. Megjithatë ka pasin ju më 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 të hershme me Zahir Pajezitin. Do ndalemi tek uh, gushti i 93-tës. Ata që ju pyta ma herët, që farë po, dit? po në ditë? Po në, këtë vetë, pro, pas fuqës të ju në vdjemve, në Kosovë, në dollë E, e, i djemë vetëmic në fshatin Miras, ku është rrëthue shpija Gjazojt, jenë burgos djemë të mic, dhe aty kanë kopë një sasit bukur të modhe karmatimet duke filluar pej mitralezve, granata hedhëzve, zolav, e kështë më rronë. Dërsa të nesrit, jenë orën në shpi të dhe kanë kontrolue. Pro Nazmiu ka qenë këtu me i dhe me, me Ismetin me Ismet Abdullahin. Me Ismet Abdullahin sepse uh, Nofken Zahiri ka Ismeti që e ka marrë prej Ismet Abdullahot, ta identifikojmë kështu saksisht. Po, dhe më dhunë, për vazhdoju në këtë po. në gjorje në rëthimit shpis për otë nëtë dhe të rjetën, ku aty në njërën ma tegër, dhe më dhunë, njësit speciale elite të, të asojkue, na kontrolluin edhe neve në atë më nxës, pra hynë duke thë demolua thyje dhe mund mi lidhin duart në dhome e ditës aty me familje, baboj dhe duart lidhën dhe në kukën kështu për tuk dhe ma, ma shkelin për dere so e kisha qizme në qof nga inspektori asoj kohë Betu Shbjeka, që muen më, dë më dhunë më ka të regu baboj kush është, aty pra ju drejtu edhe bobs, javuni revullën bol, dhe i tha që këtë tuk sërbe dhut me pastru nga njerë si ju. Dhe në fund funit tha ku me ta prunë, tha punën me dollë, tha para trenit, edhe ju drejtu që këtë për juve është i mirë një plëmë dhe të ju hedhëm në naton kufinit me Shqipni e të ashlirujm këtë tukë sërbe nga, nga njerës si ju. Inspektori Shqiptar. Inspektori Shqiptar. Ju e njeshit atë? Pa. Dhe ju ka një oftë mirë, ju? Pa, sigurisht, pa. Dhe mua më dzarën pej shtëpia të të një qëshë i shtëpis. Atër ju 50 16 vjeqarë, 16 vjeqarë. 15-16 vjeqarë isha. Dhe a inspektori shqiptar për cilë përmendër e vendosi qizmen qaf tonë me dhurt lidhra? Po. Si me... mitur? E vendosi qizmen mi qof pa fi e mshire dhe pa asë një respekt. Ba boja dhemi, ju thështë e inspektorve dhe sërbë, që nuk e di ku ashtë, nuk është ka merët me mua, nuk për më një mënë zdu me ditë për të, dhe ju, ju drejtu, tha, tradite e shqiptorit, tha, mësus, tha, nuk e ko, tha, me full, tha, kesh tha për fëmin, se e vlodi tha gjorë më të bo, tradite e shqiptarit tha është, a prap tha është i mëngji. Dhe mu mure në shtu mi lidhe në duër në qëtë një farë skoja të të shpis. Qa ndodhi pas taj? Po pa ata, dhe më thonë, filloj kontrola, kontrolun, sepse orën të mija mi rëfë si zonë, kanë menua që koha dha të, dhe vazhdoj gropimin e për a bërë kontrolas si që bëjnë njësi policure për kopje në orme, po fatëmërësisht aty s'ka posë. Nazmi u shpetari? Nazmi u, pastaj vazhdoj për zizër, dhe kështu ndërku, më thumë gjatë biseda, ma vënë, se pastaj edhe baboj u këthyën mërëmje, i të rënditën, i të merëmë, sepse e arestuën babojnë, e arestuën babojnë, dhe, gjatë bisedës dhe spjegimi që e bënte, tha kemë, tha punë të keshë, tha se me gjdo kusht tha nazmim, tha ja, duhet me kopë, tha ja, duhet me, me vro. Po që ty qa për të thujnë, tha për lypi normë, tha shumë, kon posta po më nei dhumb psiqike se çu dhumb fizike si kam dhumb me siguri se plakë mësuese ku e diunë ose zhuarësia ti, nuk e kuptoj, po, kështu që u konë shumë i presion të madhë. Në të ko, qëfar ndodhi me, me familën të rësi, nëzmiu doli për Shqipëri, apo lëvizi për në poduje? Ma vëne këm kuptua që pas doles tinaj në Shqipëri, një kontribut shumë të madh për largimin e tidaj, me tërheqën Shqipëni e ka dhonë Fadil Fazliu, vlovi Afrim e Bari Fazliu. Të më thonë, aje kishë pa tërheqë dhe, sepse e, ismeti kishë pa kaluë ma heret. Ismet? Ismet Avdullohi. Për shfar arsye, a ju doshë me dollë ma heret, apse kjo me mjetë, unë nuk e di, për po, Kështu kam dëgjuë që po të rëheqin e Nazmiju këtë vetë e ka bo Fadel Fazliju. Uh, Pavarësisht këtë kontribut përgjithë që në përshjetë që nuk është e rastit pëse keni qenë ju bashkëtuftari i Zahir Pajazidit dhe Aqafër. Po praset kaloj atutje, ajo për që ju kam fëtu sot, kur dhe cili ka qenë njohi atë takimi par i juaj personalisht me Zahir Pajazidin. Unë me Zahirin jëm jë njoft me 24 djetur dhe vitit 1994. Pro pas arritjes nozit zvicër, në komunikim me të, të telefon, më dhonë sigurisht që edhe i shqecuun për në gjarje që mëve që i ku, kuptuwe, shtu drejt, në vazhdimësi, pritë edhe pak, prit, e gjojmë dikën, vjen, delë, dhe një ditë për i ditë e më tha, Shko kërkoj e tha, këtë djolin tha atje në Norland, tha edhe, bise dëni me to, këshuni apo vini për Shqipni, dhe unë e vazhduva e takuva me një djolt miz, një shemseja jetin, sepse aj i dollë për i burgu sa të këshin arrestu në dhe të rjetën, me gjithë lajnë e tinej, dhe shku me taku më na. Dhe a dit, aj shumë korekt, dhe i drejt për drejt Zahiri, tha, Ajo më mërmenja, tha, me me orë, për Shqipëni, sepse unë ju prezentuë, tha. Ashtë mund ka qurë, tha, nësë mja i jeti. Ha, tha, vloj, në ozit tje. Tha, për dëni, tha, me shku sëd. Tha, shpa. Tha, pa, një bogoti. Unë e kom menuë që me shku në Shqipëni është rafsh. Tha, shpa, kështu i vendës. Tha, mirë, tha, vazhdeni, tha, edhe shkëm plet një tha të para dirë të fakultetit filologjik në Prishtin, në tre ura tha të takohemi, tha edhe vazhdojmë. Na u këthyëm i kalzova mu të rëstime, të modhë dhe që përshkej për Shqipni, aja pa ku befasue, për shëndeta me bobë, familjen, vazhdojmë u takohem të, të shkollë të fakultetit filologjik, djemë tha e një goti, goti, Haje kish pos me veti edhe një kushëri një isën, që edhe ato kishën ndijek policia për me dëpërtu në Shqipëni, vazhdojmë pe stacionit të autobusav në Prizren, pe Prizrenit në shotin Libisht, aty Zahiri e kishë pos një lojë referinëse, sepse atje shumë shpesht edhe maheret ka dëpërtu e për Aja familja ka i qaj, minipi edhe isuf, suf ka i duëm qaj, nga kam prit jashtë zakonisht mirë, dykun ka hora dhe, nga priti me buk nga shërbjev, në ora dhe, tha, që në tha po vazhdojmë, fillum nga bje shpërpijet, dhjetë orë, dhjetë orë, borë, bor dherim fëtë, Në për shemë të muë fillaj të muë të mordhë që thujnë litorin fit, në fëtë, të muë shtë të muë, tha shkuasht, aja shqit një, se kështu së bëj ka, e ka posë, ka të shprehin, kur tha ma nga se ke posë, gjdo hapë që e qëtë qa, ti kur tha shpa këthejnë, ose së për gjohë, tha se së pas ka, hajde, hajde dhe pak, e pyët, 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 e për deri sot të këtheni kryet tha më ropa, shihni drita, tha e një më prizren, e, e një në tukët kësus. Tha qatë minë që dolin drita për pora, tha qatër e këni shkel, tu e këni e këni thy e kufinin. A i ora pesë e më në gjesit qatër në dolin dë drita të vëgëll, të vëgëll edhe kër e pomë, të lëdhë dërmuët, himë, krumë, Po në, shysh, në Libi ishtë, këj i shpis në dha bëk. Po pej lodhja se pej, kur më rrimë kërumë, bërë nuk mojë të mojë. Me hungër edhe... dhe... Kjo ishte dhjetoj në të katët e zdhe, për hetë pari hynë në Shqipëri, ku Shqipëriti, ku flejtët natë, ishin krumë, në kukës, në bremëcorë, në vlohën vazhdu për krumë, krumë, kuks, atje u mënumu me vendu si me flenë kuks, po prapë se prapë, sigurisht aja ndini e kje që e molit dhe i shumë i ikë ma ma pe i tironë edhe vendosëm që me me vazhdu për për tironë. Ket... A tje më rrimë dhe më thunë të njësërët, dërmuëm, të lodhën, dhe kështu vazhdoj rrugtim. Sa keni qëndruar në Tiranë dhe çfarë keni biseduar atje apo si ka qenë? Si ishte Zahir Paraziti se tash me ju deri tash nuk i keni njohur. Si ishte Zahir Paraziti me pseudo aq më për si i rrafshoni raportin mosh ti 17 vjeçaraj. Natyrisht i pjekun dhe kush ju pritin Tiranë? Çfarë dhe... flitej? Nëse flitej në prani tuaj atëherë në embrim të ron, atje shku mu vendasëm në furën e Fatmir Humullit, që ka posë për biznes atje, për punë, për të kryu pun të veta. Dhe mas 2 dit e erë Nazmiv, për i zvitre, se kështu edhe i shumor veshna me Nazmiv, erë dhe në zvitër, i reakësum të mirë gjithë, kalum rrugën mirë, Dhe a i filloj me Zahirin me dollë, dhe më thunë ka pak jashtë njeve, rrinin 2-3 urë, 3-4 urë, dhe grada a kështu, në mesin tonë a i biseduan që duhet me hi dhe me kryu aksionin po du sigurisht që nazmijive dhe Zahiri ishin morë vesh, që nëse vazhdojt puna një përkrohje diri dikun që keme posë. Normalisht aty me kur këthehet Nazmi ju për Zvicër kontaktan me Ismetin, se Ismeti dhe Zahiri janë juft edhe këta herët sepse Zahiri ka qenë në stërvitje kushtarokën Shqipëni, vitën 1991, Pra të jenë pjesë ty në që une nuk i di fort, po që ka mujt me, me ndëgjua dhe i di. Edhe pas këthimit në Azmijët në Zvicër, sigurisht bi në kontakt në ozi dhe ismeti dhe bisedojnë që është zahiri atë, e kem ndërmen me një dhe kështu vazhdojmë bisedat tine, me styne me javë të na, na që dikun tre muaj, Kështu një ditë dite, tha, për i ditë, tha, po shkujmë, tha, për Kosovë, tha, po shkujmë, tha, për thirëm, tha, nazmim, tha, në telefon pak, dykun ka ora një më dhjetë e nocë, shkum e thirë, tha, naz, tha, na, po jesëm, tha, për Kosovë, unë e menuva që për flasë edhe në pak me të në telefon, veç e më bjullë telefonin, tha, jetës. A shpjegaj, në gjatë kohë, a shpjegaj përveç që është, përveç lutimit, Dhe përgjësa bështë dëndë edhe me tjerë, përshem me, me nazën që që unë ju nazmiut, vladën të dhe ndë tjetër. A përmendin ndë aksion konkret që ka ndërmarë, dhe ndë që do të ndërmerë ndaj dikuj, ndë një stacionin, ndë individi, caktum? Tema kryesurë, mendoj ndë që ka qenë, në më dhonë, organizimi i mrenan Kësuv, edhe njerëzve tjirë, dhe Zahir e ka posë holdin e logistikës. Më dhunë, orën s'ka posë, mjetë e materiale s'ka posë, dhe realisht në një farfurë me më ka thonë, nëse këthemi, am një mënë, edhe po organizuun, po, po bojnë. Pro, detalisht për aksione konkretisht, ko që i kanë diskutua, po une nuk i këmë ditë. Kërë këthyt? Kërë këthyëm? Kërë këthyt rrugës a u armatoset, a murë armë me veti, a pat mundësi, dhe nëse po, kërë shabë siguron të armët, me që flasim për një kur, Po thuj si jemi dhjetër në të katërt, ndoshta atër vetëm sa është të mura, apo nuk ka pasë edhe emar ushtrijes qimtarë Kosovës, ku nuk ka pas aksiona, sakta, dhe më sonë, dheri atëherë konkrete. Pas e vendasëm nga më këthyë, me neve ka orë një vebija, i onës të zahirit, bëjam një sëmë ka orë dhe, dhe Hasan Zeneli. Këta ishin... Uh... Uh, ardhë për të armatosur. Febija ka qenë aty, në Shqipëri, Hasoni ka pa ordhë ma vën. Flite që pi shkudre dikun, ka pa ordhë me dy vlazërt vetë për t'i dërgu në Gjermëni. Dhe, pro, pasi e vendësëm na me ordhë në Kosovë, Hasoni, Vebijë, u bashkan gjithën ose e kam posë me orë me njeve, dhe kur më rrimë në këks, po shumë aty pak, dykonu në kërum, pa hy në kërum, njeve në kanë nëllë policia e Shqipnis. Në kanë morë, në kanë që një post blok, të kërumës me siguri, së ta është sakë së më kujtuet njërë, <coughs> Në kanë fut aty, në kanë lonë një koridor të vogël, dhe Zahiri është hi, mrena në dhumë, mavën e kënë kuptu në gjatë rrugës, se ka qenë një avni huëgja, i krumës, apo i kuksit, nuk e di sakë, për ndërku ka në ordhë edhe një atë tre ushtarë, të armatës me uniformë, ne kishëm hollu për flasë për vjeti që kanë më në arrestuë për kalim të kufinit ilegal, a ku ta dhjune, po në relax të zahiri u dëk i qetë, e poshë i diskas, dhe pas nja 40 minuta avë bised, se na i murën qonë të atë njeve, aty në koridor, edhe na i këthyën prap, avni një huëgja, me atë patrullën e ushtërisë dhe në atë këmbin që e kishum pagu kështë privatesh, në afru në deri, diku në afër kufinje. Zahiri u përshëndet me atë avnijun, dhe vazhdu më në rrugës, ma vënë, jenë bashkan gjitë dy djemë, që se fillë edhe ruë, dhe mu të rruë, dhe vazhdu më në ejë që Erdhëm më tha, a ma tha qonten, ja dha qonten, në ma va njët vjetë, një shkum pak ma, me e leta ja, ku ta, edhe ata për pora, Zahiri dhe këta dy djë djemë tjirë, me siguri fillum një afru kofinit, dhe une i ndëgjova që vesh pëmbu shë nërnd, edhe thash këta këkan të armatast, na mas tyne me 7-8 metra, 10 metra, kem vazhdu e kem thy e kofinin, jemi venduës në një shpi, kem rridi kënë në terë, po e di që ka jemi, jemi ordhë, ka, ka i dojmë që e në Libisht, aty si jemi konë, jemi konë të tjetër të konë. Ka shansë të këni hu progënë? Ja, se që është me hu rrugën e me shku me flajt në shpi. Ni kemi flajt një shpi tjetër. Tjetër, ha, tjetër. E dhe kërë është gjumën api gjumit, ata djemët nuk i takun, ho? No? Ho bëm bon goti dhe vazhdujmë për stacion të autobusat dhe më njëmën. Më lijo, më lijo, më dërritohëm misisht me vni. Këtu, Kam vëzillë një tri, katër fotografi, po që e dyfë. Ka bë për shtypje kjo, ku është kjo fotografi, në Kosovë apo në Shqipëri? Kjo është në Kosovë. Kjo është, Kja është pa, në Kosovë. Pasimi këtëri prej Shqipërija? Po, pa, pasimi këtëri prej Shqipërija. Kjo është në Kosovë. Aja që më po për është kënë gjindë se gjithmonë, cila ka qenë veshja... A, përveç me që ai gjithmonë thua që ka u ecë dhe ka u tu Zahir Armatosu në dhe në qytetë dhe në zonë urbane dhe rurale, cila ka qenë veshja ati, a gjithmonë kështu, apo ka pas... Kja është periudhë kur s'ka rohën i legalitet halo, kja është 95 dhe të pestën. Këtu, të pëthonë, ju keni qenë 17 vjeqarë. Po. Si a bënd të një 17 veqarën me shkollën dhe njëjtën ko me bashkëmushatartë e ti dhe njëjtën ko me Zahirin kënena? Uh, me shkollën, uh, pasi unë në këtë periudhë shkova në Shqipëri dhe gjëzvetorin e dytë, vitit të rjetë, veqe humba. E kisha problem, pas taj më këthyje vitë kotërë edhe kisha problem dhe më dhunë edhe profesorve, edhe arsimtorve, edhe kujdestorit me i treguë që kam qenë Shqipni po realisht ademi pro boba em se ka posa ta gjith koleg me një mirë kuptema ku e di dhe une e, vazhdova vitin e kotërt po gjith mund të mungue. e her një ur, her dy ur Herë të riuar dhe deri erë një në moment që vje shumë keshë që nuk kam mujt s'kam posë rast me shkumë mbromit maturës. Kja mjetë pikë prije. Ku ishte në mbromit maturës? Nuk e di. Realisht nuk e di. Kështë jeni dekonspirumat hera, po që farë të qenë problemit? Nuk kam qeni dekonspirum, po sigurisht nëjfarë obligimi qësë po mbrumjet maturës nuk ka mujt me shkue edhe mjetë pik për të një jetën. Ndo shta ndo një aksion kënë i shenë, po nuk e dini së aksisht. Sigurisht një obligim e kom post madhë që nuk jom shku mbrumjet maturës. A keni ndi ma vonë si bësh të lek uh, atë mungesë se ju nuk keni pas mundësi përshka këtë obligime me qenë mbrumjet maturës? E ndi i munges edhe Shumë bile. Po, që atë i bojnë të është? Uh, jemi të një fotografi tjetër, dhe kjo është dikund pa... N Ku është kjo fotografi? Kjo është në kruj. është të shtatorja e Skanderbevët në kruj. Këtu jemi dollë me shetit, me vizitu u krujnë, dhe kemi bo këtë fotografi. Se. Ju keni edhe fotografi tjera uh, me te, duhet thonë, po edhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Këtu jemi to. Në prapë në vitin 1994. 95? 95 në të shko. Po, se të ashtë, me 24 djetur, 1994, pastaj vjen e 95 të. Këthejmë edhe njëherë ku ishim të 94 të. A mi gjatë, ju e keni njohë 94 të. Para 94 Zahir Paeziti, të, Zahir Pajziti dhe bashkluftarë e ti, ke ka pas po afra, ashtë kryu në e aksion, të keni dhe gjuju për Zahirit? Por realisht e kam dëgjuar dhe, ka dhe më thon, ka thonë vet që Zaher Pajaziti do të thonë, ka kry aksione dhe më ku konkretisht si dihet e bryli Xhakalive në Teleçani Batllovs do thon e sulmon e policin famkeç Cipiripin. Po gjat aksionit aty edhe në shkripjen e por, do thon plumit por i dështon pushka se jetë gëzhuajan në magazin dhe kështu i detyruhet, larguhet, pa e ekzekutuar. Me vonë, me qera fjala për këtë cipëripin e si e kështë e emrin, a kryin dhe një aksion dhe i ti ma, pas të? Ashtë kryje dykund në dhe të sepse pas një periude, Zahiri dekonspiruhet ja rehen familjen, babojnë, vlovën, të kënë në fushat shajkuësit, bilin atë kuë, Zahiri ka qenë në Shqipëni, që ka posë takime, me som kujtuhet mua, ka qenë ismetin në atë periudë dhe nazi, me so kujtuhet, dhe gjatë qëndrimit tinaj në Shqipëni, familjen ja maltretujnë. Dhe, në një moment caktuar pas kthimit neve shokëve do të thonë më thun, asret, e thot këtë ditë të duhet thët, me me ekzekutua atë ditë e kemi kërkuar të gjithë djemt sepse të na i ma vën po e thëm ato rrotë dhe grupet rreth Zaher Bajazitit u përforcu me djemë, djemë të matë mirë, të asaj ku e për shemblë, si që erdhë Rostem Mustofa, Muharrem Ismojli, Shukri Ismojli, Sejdi Roma, Shajp Haziri, Lirë Kunushirë, si Selim Haziri, po këm frikë për jesë bërgjë dikuj për emna, po në këtë aksion dhe më thunë, atë ditë, imi kënë gjeni nga një shmëri të gjithë po foti i ti mirë ditën se kem takue. Dhe pasi, pas mromjes, Zahiri thot, së të shpërndonë dhe së s'ka, së s'ka ka këtu, dhe ne vazhdum tani ku ashtë pramvera drejt pishav, sepse atje ne ka sigurue Fadil Pajazitin një bozë, ku ka qëndruë Zahiris gjithë mundë, mas pishav dhe shkuam unë e Zahirin Banes aty, që ndruam, unë e kom leviz dhe kom nejtë të dojtë shumë. Shpia dojve të mi është afer stadiumit, qytetit, shumë afer qytetit. Dhe aty, dhe më dhunë kemi leviz shumë edhe kemi përdur telefonin e, e, e dojve, gjithë shka na i farë porosie kur është dosht me o dhonë, më thonë në për mes një gjollit dojzë i vëgëll, kur ku mungu e dykuna e ka kërku në për mes atina i gjollit, dhe atë dit shku në më banes, qëndru më dykun dhe i rika ura dhjet, dhe jetë, dhe unë nuk qëndrua me të në banes atyë, edhe erdha me flajt e dojt. Na të ku, unë në shpinë nuk unë flajt shumë. Për shka këtë siguris, të më thonë si aty familje për përdore atë fjollën në sy edhe gjithmonë kom flajt shumicën e kus o të dojt ose me zahirin e për boza ku i kem pos dhe unë nuk qëndruva hash po shkajt e dojt edhe shkuva të dojt, asë aty nuk më nejt, edhe vazhduva pe i dojve dikun ura një më dhe me shku në shpi. Kaluva për o bërë të që ku u kës tashtë, në një rrugë ka qenë një lokal në atë ku e një sufit, dhe kër e posh kërën, jugë, cipiripit, vëzhguva edhe për shë i shkon me dy gro edhe dy tre burra aty ka pin. Edhe ne vazhdova ka stacioni i trenit në përmes pisha edhe shkova të zahirin banjes aty. I trokita, dhe më thonë ne kemi posi farparulle, duhel, qka u bo, thash që tu është të pi kofe, të pi rakia, thash dhe këtu e kijem. Ka thun, e këm një musafer. Aty shkon edhe Fadil Pajaziti në banis, edhe një musafer, thët nuk mu i thët me dol, deri sot shkan. Po shko thët vendosu, ka qenë një farë, o buëri, pa mirë në bojtën me shkurë, me... <coughs> edhe u shkova vendosu unë. Fadil Bajaziti e ka pru deri të emergjensas së ku kuashtë dhe ordhë të une ka prit sa i madha për ësi nese nuk vije për 10 minuta, 15, vazhda dhe une ku më prit aty ka ordhë ka ordhë i armatës tha edina ashtë aty, tha shpa edhe kemi vazhdu e ofër lëkollit kem po aty njerës kishë posë, bukur mirë në lokal, dhe qapë për ta merë menja, thët, a mujë, thët, me kryu mrena në lokal, thët, është e pasigurët, thëmë të javë ishe njerës, është rëzikë, kemi kalu për o bërë që kukës, jemi këthy edhe një herë, në atë ku aja rrugë, si gjithë rrugë tira, pa infrastrukturë, pa ka qenë një farë kanolja të, dhe dë pëmë të mbibëra, jemi venduës aty, kemi i prit, polici famë kesh, e ka këput rrugën, ka dojnë naton, për nevojat veta personale, dhe aty, ka kërsit kalashnikuve. Dhe, fatkesisht, aj, nuk i, morë, plumbat aty, qysh kemi dhoshët dhe shpëtan. Me gjithat i plagosun? I plagosun, mija. Uh, u folë për uh, ilirin, remin, e tjerë, dhe më tonë, uh, po flasim pasin i këtu i për Shqipënije për një strukturë të cilën uh, organizën Zahir Pajaziti. Uh, I ndavë një njësi, në grupët veçanta, ndavë përgjësi, dhe përveç këtyre që ishte A kishtë relacione me ndonjërin prej e, themi, një sitë u tjera, kishtë kryu ndonjë bazë tjetër, në do një sitë guëril tjetër, në treba tjera, dhe të më brënda Kosovës? Dikon deri ka mesi i vitit 96, në, kom në komunë të podujives, kanë qenë këta djemë të, të organizumë. Po du të me posë parasyshë Zahiri, e ka e ka postë një rreth jashtëzakonisht të mirë dhe të besuar. Por duke i krijuar boza, duke e, për shembull njerëz që i kanë ndihmuar në mënyra ndryshme. Për shembull familja e Hakifit se janë doje nip. Me thonë aty kem çëndruar, kem flajt e plot njerëz që mbush kanë qenë edhe më të vjetër se unë, edhe do është edhe nuk muna me, me një uft, po Zairi në trevat e lopit ka qenë njëri i besuëshëm për gjithë dhe i respektuëm. E ma vanë, pro pas aktivitetit që është bonë në komunën e poduijës, edhe deri dikunë në Prishtinë, këta Zahir Bajaziti në përmes Ismet Avdullohit bje në kontakt me grupe tira të si Drenica, duka gjenë, më thonë, bje në thon, kontakta, kontakt me Najt Hasonin. Ismet Avdulloj, sigurisht në përmes Alis, e qëtë në kontakt Zahirit, Ali Ahmetit, e qënë kontakt në Kosovë me Najt Hasonin. Dhe kështu rritët aktiviteti dhe ushtria shqimtore e Kosovës. Në këtë periudhë ma vënë, këtu për afërësisht se me do të e me ditë nuk e di, Zahir Bajaziti bi në kontakt edhe me disa djem në Gjakovë, ku po e thëm për jalo me rritat gjitha plakut, pro një, një kontribut jash zakonëshëm, e ka dhonë plaku i shishmonit, ku Zahir Bajaziti ka rohën kontakt me astritin, djolin e, e plakut, aja lidhja që është ndërtu në përmes djemëve të zvizrës i smeti, kush kanë qenë atë atyrë të nuk e di, po dhe Astriti, pro e ka morë një obligim që ndërtej një grup, po sigurisht aty në në bikqyrien e Zahirit, sepse ata djem kanë qenë në mështri dhe nuk e kam, po mendoj une, që nuk e kam pos me veti një një gjollë spikotu në aty dhe që provu i provuj me aksionit. Dhe më thonë është rrujtë, ajë grup për ma vënë, që të fillojnë me aksione. Ta na në gjorje, dhe më thunë, dryshojnë vë vritët zahiri, ne bim në legalitet, ku me i lirën ku në shqesin, shaj pazirin, te pike e shishmonit për odhë, në Shqipënë. Pra në kësajna, uh... Nëndodhin njëse në gjanjë, është më interesant që ju keni qenë uh, uh, shpeshme zahirë në afermë. Të tjerët okay. kanë marë si temi uzime për ti, si planifikonit uh, aksionet? Kushimër të përsi për, për të organizu një aksion, duhe shumë ko, qëfar ndote? Êshtë interesant ishka që gjda aksion që është kryen, po dujevë, me gjitha ta djem, dhe më thonë, aty ka qenë zahire. Ne i kem edhe aksionet kër i kemi krye në me dy gusht vitit 1996, ku këta djem morin për siper ndaj stacionit në Vranjes për në Prishtin, pro e ku në Shefci, Shajp Haziri, Naim Haziri, dhe djemë të i rrëthyne, në Luzhan, janë ta djemë të Shukri Ismojli, Muarem Ismojli, Rostem Mustofa, Sejdi Roma, ta është në cilat, konkretisht ku, se cili nuk e di, që shkan morë pjesë, është edhe një fakt se ka posë mu kry edhe në Rlan, po atje bomba nuk, eksplodëm pro, me i fjollë, kjo aksion nuk kryhet njërë njërë në mënyrë më të mirë të mundshme. Në Podujev pro me Zahir Pajazitin, e morën për ta sulmuar stacionin e policisë në komunë Podujev. Ju për si për sa vet ishit? Po sigurisht ka dy. Ju dhe Zahir Bajaziti stacionin policor në qendër. Po veçon e Zahir Bajaziti. Ishim te stacioni uh, sulmi të stacioni policisë në qendër dhe ju tha që e keni realizu vëtë më zari pa si në Po, në atë ku, pro vendimet për sëllme në i stacionet policis, mirët vendim dhe njerës e u që kësë ndohën. Dy vend në kërpime, dy në Lushan, dy në Orlan, dhe unë me Zahir Pajazitin në stacionet policisë në qendrët po dujes. Dhe në mënomje, pej banesës aty, ku kem qëndrua, i në rrumë robat, u kam u pak, u armatasëm, zahiri me automatik, me bum, me vetë i edhe unë, dhe e bum një kontrol pe cilët pozicion me, me sulmue, dhe nëdhë kërështë, për bolë stacionit, e vendës që më gatë dhe unë e vazhdova drejt, e hodha bumbën, po para stacionit ka qenë një objekt, një kofë e sërve aty, dhe ma devijaj bumbën, në kronë hymjet stacionit, po e devijaj e gjujti bumbën në një depo ku i kanë mojt ata derivotët, për makinat e tyre dhe e shfaktaj një dëmë material bukur të madhë. Shpërthej, du më thënë, dëri batit komplet aty? Po, u dërgjën edhe një, dy, tre makina të tynev, dhe a më mbuloj, du më thënë, me automatik dheri sa o tërhje që anë, shtu me orë më ndërë edhe dheri te hekuruva, sepse ish për neve rëziku që pej stacionit mundën më në ndjek për rrugë, po si shkathësia e zahirit e strategia e tinaj, thase dhëtë me ikë për hekuruvë, thase nuk mujë më në njëkë. Shtë të vazhdu më në aderit e, fëjmë të livodhët të livadit, satje, hekuruv, qet, e livadit së për hekuruvë, qetë, dhe pa na i farë problemi. Naturisht që këtu kanë pasë, shkët më thënë, bujtë madhe, po më indresonë, përveç me Zahir Pajaziti i lirë kënushevë, me vonë ju një njoftë me Adrian Krasniqin dhe figurat tjera të ushtishtim të rrëtë Kosovës. Kur keni njoftë dhe... Më falë pak për Hakif uh, Zenullohën. Po, Hakifi, realisht, uh, pa Hakifin, nuk ishte Zahir Pajaziti. Hakifi, uh, normalisht, Zahirit i ka ndimua edhe për, për zgjithin e aksionet. Të më unë, Zahiri nuk e ka bu një hap pa Zahirin. Neve në një periudhë caktume, pas lidhjev që i kriju me zona tira, më thunë hakev zenullohi, zahe pa jaziti edhe në Komaran, shkuj me morë një lojë ormjën, një loj pushke, dhe normalisht pa hakifin atormes kështë shumujt me morë. Shtu që hakifi edhe në përzgjedhjen, edhe në organizimin, edhe në koordinimin normal me za e pajazitin, njën konë, se që thutë në tjollën përpullure, me shethuar. A ka marrë pjesë dhe hakifi në aksionë? Ka morë. Se përveç fundi të fundit të rrënin e ti e pa diskutushme, po nga njëherë mbetet pasë barë do një aksionë, një veçanë. Hakif Zenullohi merë pjesë e vendos automietin kër kryet aksionin daj rektorit në atëku papë dheqë. Hakif Zenullohi, ka qenë vetura ti, apo ka marrë një vetur tjetër? Vetura nuk ka qenë tinaj, vetura ka ordhë nga na e të hasoni, dhe është mëntu e eksplozive, dhe se pas gjitha të gjosav, në këtë aksin ka qenë edhe i lirë, edhe dy kusht tjetër, ku e di, po automijetin ha kefë zinë në loje vendus para hymje së rektorit të universitetit të asojkua. Uh, Këthejhem, uh të një rrasë pëse thua që Zahir Paziti përveç aksionë në për treba, stacione policore dhe kunder policisë serbe, a i ka pasë dhisa figurat të cilat kanë qenë, kanë bërë represion në bërë shqiptarët. Për shemë, dhe rrasi konkret, mm. si e ka planifiku dhe thua që dhe ju keni marë pjesë në të plan planë ndaj atentatit të mundëshëm të Danica Marinkoviqë. Po sigurisht, uh, unë e dani nuk e kom një, se kom një uft, po në një periud caktume, ne levezëshëm para gjykote në atë ku, dhe mundësia mu afruë, sigurisht, ka qene e zakonisht e vështije. Dhe gjatë bisedës, ndërku, duhet me morë një kësi të këpuzve që i fshim, i pastruin këpuz, ullëtarve, qytetarëve në rrugë, minoritetet në atë kohë. Ta nuk e dhja ka, po në atë kohë, ka qenë një djallë në komunë, po do i jesë që i ka pastruhe, i ka fshim këpuz. Brë rrugës i dalim. Rrugës, po. Edhe, kur më thanë që duhet me bo këtë punë, thashtë pa bojnë hajgore, Thanë qëri porët që këllu të sope, me qitë ka e me, tha mere tha se na duhet. Ka shë jo mëre që pa më duhet mu kja punë, edhe zdo isha me një pra të punë. Edhe mulli Zahiri me akifin, tha qëri tha na im të e për cilë, tha një gjyshtore sërbe aty. Tha ja ka dinu, tha shqiptor shërbë. Tha e ja, dhe ato duhet, tha me eliminuhe. Qa me bo, tha ta shpjegojmë, ta sharsojmë punën mirë, tha ti duhet, tha të pastaj tha me për tha edhe nga dhonë, tha informota. So hin, so del, qysh del, me shfar kiri del, me kën shoshruhet, dhe kër e kuptuva mirë dhe tyren, i tha shatina i qunë, i tha shë so porët, Jo se shes, a shporet mira, ja a shporet e mura të kutin me buje me qitka, gra edhe në gen. Dhe ne e prumë në Prishtina atë, edhe me fillu e tashtu në me shikë pucët, po holli ka qenë një jemi... A dole, bërë grube? Po dole një një Po tash qytetarë që kanë levizë për i podojive në Prishtinë, edhe unë njeshëm. Ata njerës kanë orë për punë dhe ta, dhe na të nkuën të qarkullu për podujevë, edhe filluan me më po muhe. Qa pa bë kjo me... Të pastru këpuc? Të pastru këpuc, të qysh me ik pej, asoj këtis, ku mujnë me i rodi ku një sy, qa pa pret kjo para gjykote, qa pa rrinë. Po, si dhe që tjetë, a i hollë jam ka qenë, me orë dikush edhe mi afshi i këpuc të në qysh. Së këm posë përvoj, së Kështu që e lamë krejtë se një farë që zbohet. Dhe më nuk me... Nuk e patë fotin kur kush mja fshiu <gjë> në këpustë. Dhe rolin e tillë dhe keni pasë. Po, pa tjetër Për, që është doshë. Pas e vëzhgut, gjyshtarë në fjallë? Po, në ato ditë dhe më dhunë e paralizushme, sepse shteti normalisht e ka bikqyre, ka Po ndërko ma van mi farë rosti, kur kemi dosht me zbrit pe autobusit, kur e ka po Zahirit u i për shkollë, kur ka dosht me hi me me boat se në autobus kemi qenë të kur jemi orë një mbrongje për i podijive në Prishtinë. Vërdimis ju keni u të të armatast? Mas ilegalitetit Zahirit, pa. Në ndëzëm, për me shku me Zahirin aksjen, nuk ka qenë forë problem. Me Zahirin ka qenë problem me udhëtu dite. Pse? Pse për shembol, a i ka qëndru i i kërkun. Dhe tani, a i ka pos bindjen që momentit që të ndaluhet prej milici sërbe, ati në i nuk e pos mundësimi a lypë lë Sa i ta ka dhëmë. Për të forme, dihet. Pro kështu në makinë me Hakifin, me Zahirin, me Ilirin e këta djemë tjërë, problemi ka qenë me udhëtu me të në makinë ditë. Kështu që u dosht me levizë gjithë mund karmatës. Jemi në periudën ku o, përveç shumë aksionëm që e, jenë kryrë me në fund o, ndodhë rangët Zahirit, për të cimë kemë diskutu mjaft, edhe më të tjerë musafirë dhe personajë dhe shmitarë. Ju a ditë nuk keni qenë me ta. Cila ka qenë biseda fundit me Zahir Prajezitin, qoftë telefonat, qoftë planifikim, a këni ditë që a i ka mu të për vështëri? Qëfar ka ndodhë ato dy ditë, sëpse ju keni qenë gjithë mëna fërë? Ta është në një periudhë caktu me, për shambullu në atë ku, që është ke si, si mëndësi e jemja, po zdo të thëtë që është na në komunë për dujës, kemi pas një që në vështë ka qenë një polit famkeq, një vëqina i kanë thunë. këshim pa thunë, su se kom një uftë, si kura i lojtë si piripit, në komunë të uen. Dhe tash shkur është kryu prita, vrosja, që ka ndodhë rrëth zahirit, dhe më thunë, në një periud sa këtu me kam mendu e që mas ka shku për eliminua ata. Po gradualisht duke u ato informuota, duke u ofruar, dhe mund nuk del që ka shku për atë punë. Mo, biseda telefonike me të e funit ka qenë ku ka ora 9, gjysht 10 e me ku na gjithmona e ka post një shpreje ku ka thonë ti n'gjit arusha grepat. Ti n'gjit? Ti n'gjit arusha grepat. Dhe n'bised n'pyet i për kuhën, me thonë, janë ori një dilë, i me dhëm i ftaftë, dhe më tha, kujdesht, tha se, për t'i gjeta arusha grepat, edhe, kujdesht, në një atë formë që, ma i rëzik shumë është, sh, për se acori, i të ftaftit, dhe se mora shumë seriosisht, edhe nuk, dhe dhe me thonë, kam dollë për i, dojve, ku e kam post biseden, dhe kështu, dhe më thunë, mërëmje, ka ndodhë, më thunë, prita. Qështë dhe gjove që ranë prit, dhe kushtë e kumë të i lajmin, me që ju vazhdimisht, ka një moment që ju nuk i një da dhe është ndodhe hapsira, ndarja, si e prietove. On, në në dorën e ti nëjë një një notë përpora, Më thonë, i ka oltu e pej, po i e vend Prishti. Ashtu të pak para më rëmjes, pej kofës Kosovore dherit e stacioni autobusav, kam qenë në kërë me ta, në mm. bëfqolla për në podu i Hakifi i ka thonë, lele del me kërët, për do arsyet mija dvëgla personole, dhe sin humor. Bili, mm. për herë të funit, që e mdo me ta, e ka kop, ka ishën e sigurisë të kjerë, edhe këtu ma ka një dhënë fë. Më dhënë, se na kohën e lirë, më dhënë, që tërvite që i kemi posë, i kemi posë në ekstrem. Po edhe a di dhe më dhënë, si rëjpën e, e sigurisë, më dhënë që e thënë, kërë rëzik më më plosë dhe jë mdo. Dërsa të nesërët, one jëm takue me Sabedinin vlovën e hakifit të shkolla ekonomike, atë Sabedinin e këm po në figurë që nuk është mirë. Edhe e veta, tha, avni e tha, kanë bon deshja ta djenë, se fillet mishë nuk ma këmtaj. A shë edhe që kanë dhudhë, tha janë të lëndumë, tha, po jo më, më rëzikë. A shë që po bëmë, pësës, Pse s'po shkon në Edhe unë e vazhdova, a shkaj t'ypin në autobus, edhe t'vi për Prishtinë. Edhe o ordh, ka ko për kroje, tha avni, tha nalë, tha, ata dhjem, tha e më vro. Tha edhe nuk e di, tha që a i t'u bo, tha, qytet. Atërë më ka prej menja muës ju, ata e në vro, na qenë minë rezik. Dhe ju më shkue Në shpit dojve, aty afer, aty ka qenë muetra i në dhe qike e dojës dhe kanë propozu këtu dyja që në qëkaj të, të strehurna të muetra e gruës dojës në Milëshirë. Atë notë aty, këm flaj përsun e diqysh dhe e këm vendus që të qëkaj në vërrim. Si që kështë vërrim, mu dekonspiru? Sëpse, mm. thua që uh, për edin i cili në një ko të uh, shkurta, po në atë periud uh, nuk ka qenë identifikum, kanë më ndu që jeni ju. Po mu është a edhe, sepse kërë e kanë që që ka morë vesh, baca hakef, boba i hakifit, se pas gjitha gjosav në për një lidhe familjore, kam rip aty i pori. Dhe ka shplu e hakifin, e ka shlu Zahirin edhe informata që i ka pos ka unë një djoli ri dhe ka me nduë që jo mëne dhe ta është edhe në këtë rast kur Sabedini më ka po realisht pak ka unë qysh duhe kë kësh mund me kontë tjetër kësh sëpse ju këni qenë vazhdimisht kemë dhë thuë shumë, kemë najtë shumë, në më thum... Si ndodhi, pas ju, që koni uh në varrem kur vërtet ishte rrezik dhe pastaj po thuaj se ish i identifikuar. ë mendoj natku ë dhimbja e ka mbyllë çdo arsye, domethënë s'ka menduar. Shkuti i armatosun apo Shkova i armatos peri stacion në stacion të autobusave në Prishtinë, Prishtinë Podujev, aty e mora një taksi, qatë zëtnin e ku mojt me në diri vanë, dhe kur më hybë më kërë, ka unë, se i thash për Orlanë, tha pëse du me shku, tha që e kije, se sigurishtë në në ponë, në fëtyrë, në sy, i mërzitën, thash burë, thash amë qëndë e në Orlanë, thash e mësën vetë, tha po, so po ore i ly, bojmë tha kër jemi shku para stacionit të nërlan, aty kom menu që mundet me pos post blok të forcat policisë, nërës fjuat një zët njës, e kom dzirë revolin, thash mës manal, po a burri ka qenë shumë i vendost dhe ka qenë trem. Jemi shku në rlan, e kom po kufuëmen, jemi shku e kom Po. Si e zbuluave ku fomen? E kom zbuluave ku fomen. I pave plak të zahirit. I pava plak. Ku i kishtë edhe si duke qështë? I kishte edhe që... tri në kom, dy në kom djata, se të majtë nuk e di, po njëna në kom, dy në tjetëre në kom, dhe një plëm dykun që i ka dol pe i shpine dykunën këtu afer brive, Mendoj që nuk kanë qenë pluma vdekje prus. E kom po edhe të prejem kështu në... Po e kom po edhe... Obduksioni që... Po Obduksioni, jo. e kom po plogën në fyt, që je për më të, dhe këtu në ku, sepse kur e kishin më ledhë në kurën në mishin, më thonë i shbo. Dhe... Kjo përthuhët për, për dhe gjojnë të pakten për herët parë për vete, që ka i ndodhë, do më thonë, në plagë plumbi? Po, si pas gjitha gjosavë, shoferin e kanë eliminuë të porin, hakifin, sepse a i gjishtat që ka pos të munin tre, ose dy gjishtat që ka posis. I ka pos për miste, shtatet pluma në gjaksë. Edmune nuk e kom po, Hakif e Zairin e kompo, kofuam, dhe jemi bindën që plumat pe milicis, Zairin nuk i ka po dhe dhe Sigurisht, pastaj, taj, sa e, e hedh bumbën, edhe në përmes informotav që i ka lëshu Sërbia në atë ku që ka përdur bumbë, e ka pos një revolle 15 që me vjetit, dhe sigurisht gjatë luftimit ka mbet pa municion dhe ajë përzgjolle ka pos legjë që nuk dërzuhet dhe ju ka hargju municioni shto që njëne në matë mirë të mundshme përfondanë si heraj. Të përson një plombë si pasarje ka rrujtë për vete? Shumë e vërtinë. Dhe i një si gurët këtë këtër që përtoni që ja keni pa këtër? Më ne keni pa po me sëjtë mi, Klogën këtu edhe këtu. Qëfar pa tjetër, që sa ju boni për një njëri që keni nejtë vazhdimisht me ta? Kërë patë për herë të parë? E... Kërë zvullutë të rupin e, e ti? është bukur fështirë me përshkruhe edhe duhet e, bukur shumë këm po shumë, shumë vromë dhe ma vënë luftë këm po dhe njerëzë për e thëmë kufu ma krenore, si trup, me ato arkodat pak jasht, me një kështu të mbrullje të vetëllave, në më thonë, njëri ma krenor, si pas përshkrimit tim, unë e këtu e vjetë i këmë bo, në këmë kaj, bo. Kajtë, krenaria, kajtë trimnia, kajtë burnia, gjithë shka, qka, duhet mu shpli në bolin e tinaj, me ndaj që aty kanë qenë. Zotja jeti, une, kam dhe gjullë dhe për i familjarve tuj, dhe kam i mar marrë edhe informacione, tash me ju shi dekonspiruar. Ju pastaj këthejni edhe të nana, dhe është ndër tjera, në basë të hera parë, që ju shi pastaj tarmatosur dhe rinë dhemë, dhe qëli shte reagimi saj, si do mas kërë kuptaj, vrasjen ose rënjen e Zahirit, Hakifit dhe dhe Pas vrosjes ty në djemve, ne u dekonspiruam për nën ditë që ilegal. Dhe në dykun mas 4-5 dite, unë e shkoj më në mëngjes, hi familje, dhe se s'kisha posë rast me takua nonën, në Së kësha rast fërt me taku bobën, vlohën e vëgën, fatë mirën, mëtërën, dhe ta është informotat sigurisht për ta kanë qenë trauma, dhe unë e hyna në shpe, shkova me një automatik, i armatës bukur mirë, dhe sigurisht në dinja e nënës, po kish pa flajnë dhunë ditës. Unë edhe e pyta, a shpëse e flajt këtu? Tha nuk e di, tha ma ka morë menja, tha që ki me urth. Pe edhe jesë dritën, me një dritë kështu dëvogël, edhe po i polirunë në në pe i orme, pe i lotë, më këshyri, edhe më tha, qërë e tharë një, po të thamë tha një qka. Po të alo, tha amanet, edhe mojë e menë mirë po zhinin që ta këmë dhëmë, tha. Më zga tha, me të kopë gjodhë. Do tha, i paske, lëfta, tha, si ata shokë tu, burat që din, tha, me dekë, tha, për ben, tha, për gjodhë, tha, më se bërë në duhet. Për zhutin për muhe, se më shëkaj, se unë e kisha shprije sa lomë më tërhejtë që një, po aja mi tha fjolë e më dhoja që më në një edhe në obligoj. Kështu që ta shtë muatra jem, muarrimin e do shuk i ka një uëft, dhe mua, e, u dashke pa tjetër me ronë kontakt që me më dëpërtuë në Prishtin, Selim Haziri, Naim Haziri, e gjithë ta shuk tjirë, dhe e qëmë fjollin për ojlirë kënë si ju thët, avnin urgentisht të të me pru për Prishtinë, se zbënë, thët, me me e thët dajmë Bodujev, edhe vazhdojmë, pro në për, aty e kanë dhënë një kontribut, jash zakonshëm, që na kanë deportuar e Prishtinë, Prishtin e në Shishman, vlovi i Liri Cajmiri, vlovi i, i Shaipi Cafeti, aty kanë morë fmitë, me veti fushnjët, më thunë ka qenë rëziku, dhe me soa ma oj men, kam qenë me me i në kërë, ose me shaipin të ashtë kujtut, po në këmë aran, njëna makin ka dëpërtuë, po e di që unë me ilirin, duke në kanë nëllë. Vëzit ka qenë vlovi i i shaipit sa fjeti, po aty kish gro, fmi, sigurisht që ju thanë, po shkujnë për festa se ka qenë në në shkurti di bajromi, kër e kemi lëshu në akësurë dhe në. Shkujnë dhe atje që shkarruga për shishman, aty në apritën familja e Gjemi Jakupit, Hy mrena, ditë bajromi, zoja e shpis, gjithë mund të ju falenderuë, dhe dh, dh, në apriti me e mëllësina në një farfur me më ndajke që dhimbjen të ne shumë, por në atë kohë për me hongër e mëllësin, sincerisht se shkoha, Pritëm të mderi soro, të rri, astriti, qema nga përcel në deri dikun, dhe kështu vazhdum drejt bajramësurët e drejt i rronës. Vete më dhishka me përmbyllja, thurë që gjatëse pri u dhe ja kanë edhe motrën. motran. Pasi kam rri ju në Shqipni, sepse kërë i mishkua në familje të Agim Hysenit e Vlovi Naimit, ne kem vlejt një dy dit atrin familje të Naim Hysenit. Dhe përsa jemi ullë, e kemi ndëgjua në lojme që është maltretua edhe kontrolua familja qërkin Muratit, doj s'demë, dhe aty e kanë mor i kanë arrestu çikën e dojës, motrën edhe djolin e dojës. Sigurisht kur i çuin stacion policisë, motra e shesh që s'ko pështim, sepse dykush për inspektoreve, duke njuft edhe ma heret, dhune kop sindur, dhe unë e ko për dhe shesh që në ko ka shkën, edhe i drejtuhet, dhe gjëmë me më rej mundësh. Motra jote? Po motra po dhe thëtë për dhonë i bjes, që shkolla e pesë e stacionit nuk kam ju zonë, o avni ja nozi, thëtë, nuk ju lëquin gjobë. Dhe dhe betuet muet atë që ka, mi kanë zgi dhe duart, thëtë edhe më thuin, shkëp i shpi, për po kur të rosu me orë. Më thunë, këta ma ka tregu, muetra, luftes, kërimi, takue, kompyre, të regu muet ra, gjatë luftës kur jemi takue, sepse në e kom pyët të nëjë qysh kanë, të gjatë këtë, këtë kësoj periudhe, e kanë arrestuar Fadil pa në këtu e nëndë Edhe Fadilin e kanë kanë ushtru dhungë, ja zakonisht shumë të modhe. Fadil pa është një djollë që në peri u të caktume i ka një muë, ku ne ka dhungë edhe, ne ka gjetë pro banesën atje, e kanë maltretuar në njërën më të mëshme të modhe. Fadil pa i kanë gjuftë të gjithë shukë që e në konë në që këmë ema dhe mbi ema. Por oa këshim pa mal të rëtuur shumë dhe kur një emën nuk e ka dhëmë. Për fund, për dëritohëm prap avni. Ma let e ka pas ose ma fështirë. Avnia jeti e ka pas në legalitet nga 94 të, të adej 98 nga pa në luftën frontale. Po, lufta frontale është të diska që e një vetën mesin e shumëve shumë i fort. Fol zotit në luftën e ushtrisë shqiptare të Kosovës kanë ardë djem që me trimni dhe luftë që i kanë bë, neve na kanë befasuar. Pro dita ditës, pallavaçimi me betejë, me sërb, unë e kam po e kam dëshmuar që kja turk gjithmonë jap trima dhe jap lufton. Do të ja jeti fajnderit që ishit në emisionin dhe mos ishte kënë asit ju këmë në studio. Falim dirit ju dhe. Tërmi që dhe dëruar ishi më njerën nga bashluftarët më të zëtë të zahirë prezitit pra me avnja jetin. Miru pafshu në emisionin në Rabës. Kompleksi Amina do tjetë shtëpia që gjithmonë e keni dashur. Kompleksi do tjetë atraktiv. Aty do të ngritë ndërtesa dërtesa 5 kache me vetëm 3 banesa në një katë. Fëmijët do të mund të i dërgoni në qerdhën moderne brenda kompleksit. Me veturën nuk do të keni më problem. Amina ka garantuar nga një parking përse cilën banes, as me gjëratuaja, pasi do të mund të vendosni në depon që ju takon sa po të bleni banesën. Ariani kompaniji. Nase jujenita kanačur, ne jemita uspešnem.